Ka bërë ato pasurit ai? Jo, mimi, dakord. Se ti, me që je avokati tyre, si ka bërë ato pasurit? Ma shpjegoj pak, se ai, një sekund, jo, një sekund. Ai ka 33 vjet që ka punu vetëm si politikan. Pra, në qovë se para në 10-ës mund ke qenë mjek, ka 33 vjet që punon vetëm si politikan, me një rrogë që apaguim gjithë ne. Si ka bërë gjatë o vilat ati? Ma shpjegoj qik. Me ajë sa pash, si këtë tarë. Ma shpego, se Spaku thot që e ka bërë duke vjedhur. Pra, me ato 200 dosë, 200 faqe që the, tregojnë që ka vjedhur. Tani, qalë përgjigje alternative këti, po? Atë, ka përgjigje nëse 200 faqesh, që ti e rizumove në tre fjali, me shumë turp. Ore, iku, me shumë turp e madhun për mu. Po si ka bërë ato pasurit aji? Sa e pasurit është objektive? Asë një turp sa asë një nga ju si ka vilat, vazhdojnë. Por e si ka bërë gjatë pasurim më buri dhe jotë, se këta pasurohen nga hiqi, nuk pojnë, as biznes nuk pojnë, as nuk punojnë në sektorin privat, ta kanë punu në shtetë, me rroga shteti, a ishë bërë miliarderë, tani si është bërë, se Spaku e ka gabim, Amerikanët e kanë gabim, Anglezët e kanë gabim, Bashkimi Evropian e ka gabim, votusi që nuk e votos Sali Berishën e ka gabim, tani, vetëm tire Sali Berisha keni drejtë, këtë jashtë si e ka bërë pasurim. Si e ka bërë pasurin? Do të thënë, o do shtak në politikë, se kësë e asë një votë. Pa problem, si e ka bërë pasurin? Mirë. Pasurin, si e ka bërë? Si e ka bërë, a ke dalë me mbërë Sali Berishën? Pak të mbërë e deri në fundë. Si e ka bërë pasurin? Lire ta thotë përgjigje dhe zanë bëllim. Në të 200 faqe raport, nuk pash një akuzë të vetëme për Berishën, asë për pasurin, Burime, për tani e kemi ledzuar gjithë burime tani, si s'pas ka akus për Berishën, tani shë, por aftet së kërëtojnë Mara Lulu. Po pse për arrestojnë? Pse për arrestojnë, që ti bëshë qëri djalit dhe ndrit? Burime, a ledzove pjesën ku thuaj se sa her ishë ndryshuar ligji dhe që ditri gjithë më në basë ndryshuaj ligji, se të thosht të dosja, basë ndryshuaj ligji përfiton të shëqëria. Pasurimi vetjak i Sali Berishës, Jo, ma pyti për Berishën, vërre në... Lista që ledzojnë i Ferati që po të pyet Endrit Shabani është e jamarë bërë Maltezit, mirë se histori e gjatë.